Sa të kemi temën e Isra el Miraç. Është i temë që kur i lexon këto tefsiret e Kur'anit famlar, të jep një lloj panorame tjetër edhe të fut pak në botën e të madhit Zot, edhe të jep një ndjenjë jo të vogël lidhje me të. Thot Zoti gjithsesi në Kur'anin famlar, Subhanalladhi asra bi abdihi leilan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladhi barakna hawla. I lartësuar, thot, i patmeta është ai që e dërgoi robin e tij me trup edhe me shpirt brenda i pjesët natës nga qabja e madhnushme që ishte shtrir profeti në Mesjidul Aqsa. Nga Mesjidul Aqsa e ka ngrit i madhi Zot afër madhështisë vet, dhe subhanallahu alazim, çfarë pa? Tha Zoti i Gjithësisë, wa laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra. Natë, thot, i pa shenjat e mdhaja të Zotit ti. Natë vit që madhi Zotja dha këtë mirësit madhe, ti shikoj që në këtë botë gjërat e mdhaja që egzistojnë, i vdiq bashkëshorti e tij Hatixha dhe u ndje në një zbrasti shpirtërore në përkrahjen e saj shpirtërore të madhe që i jepte. I vdiq dhe xhaxha i tij që e mbronte nga armiqtë, dhe sundusi i madhi gjithësisë i qofshim fal atij ne, tështi të regoja ti dhe gjithë besimtarve sinqerë dhe besimtareve që njerëzit hikin edhe vinë. I madhi Zotë është i gjallë dhe i përjetëshmi që qofë se jeni ma të dhëtë ju japin dim në ti gjithmonë. Dhe profeti a.s. qabën e malnushme, thot isha shtrirë në atë natë. Në netët e profetve që si shtransmetohen transmitim sakt, sytë e tyre flenë dhe zemra e tyre lidhur me Zotin jo, thot vjen Gjebrail Emini me dy engjëj tjerë dhe i thojnë qohu Muhammed, dhe thot e hapën zemrën time. Sot për shembull, vëllezër, motrat nderuara, ju begatoft i madhi Zot, astronautët që shkojnë minimumi bëjnë 5 vjet shërbimi të përshtaten me kushtet atje në atmosferë, dhe thot e hapën zemrën time dhe e mbushën bil hikmeti ol yaqin, e mbushën atë me urtësi dhe me siguri, dhe e pastruan, thot, zemrën time me ujin e zemzemit, se ishte në qabe. Dhe thot e parë Gjebrail Eminin, i cili shoqërohej nga buraku. Kto që do t'i transmetojmë sot janë ke Buhari, ke Muslimi, dhe i kanë transmetuar komentuesit e mëdhej të Kur'anit si Ibn Kathiri, Tabariu apo Kurtubiu, të padiskutueshëm në autenticitetin e tyre islam. Thot, kur deshat hipin në burak, ajo ishte kafsha apo mjeti që ku i shikon të syri, atje e vendos të këmbën. Pra mjeti më i shpejt, bota kur s'ka për të arrit, është nga mjetet pretendohet gjennetit. Thot, kur deshat hip mbi të, ajo ma vështirsoj. Dhe Gjebrail Emini ju këthidhi, tha, qësh me ty o burak? Pashat madhi Zot, s'ka pas krijes më të mirë, sësa ky që do në të hipin mbi ty sot. As engjëlli afërt dhe as profeti madh. Dhe thot aty ushtrua dhe u nisën për në udhëtimin e madh, Subhanalladhi asra bi abdihi leilan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Shkoi profeti alayhis salam në Masjidul Aqsa. Thot e lidha burakun dhe e vendosi aty ku vendosin kafshët, e lidha atë aty dhe u futa, thot, dhe e gjeta të mbushur me profetët madhit Zot. Gjebrail Emini thot i hapi safet dhe tha, bo imam o Muhammed. E këtu u mbyll cikli i madh i profecisë. Gjithë profetët ishin aty, nga Ibrahimi a.s., nga Nuhu a.s., nga Musa a.s., nga Isa a.s., dhe imam i tyre u bo profeti a.s. për t'i dhënë me kuptu njerëzve, profetve dhe gjithë njerëzimit, që tashmë mbaroi profecia e këtyre njerëzve të mëdhej dhe e kishin kryer me sukses, tashmë e merr imami i madh i njerëzimit Muhammed Mustafa a.s. për ta çu fenët madhit Zot dhe qëllimin kryesor të jetës, që është besimi ke krijuesi i gjithësisë. Thot e kemi fal namazin dhe Gjebrail Emini më ka thonë do të shkojmë lart ke i madhi Zot, i qofshim fal. Thot kemi hipur lart për në qell dhe kemi shkuar, thot, ke dyert e qellit par. Pra mbaroi ky universi që me zor shkenca ka arritur 10% saj për ta zbuluar. Dhe janë dyert e qellit dhe pastaj qell mbas qelli janë profetët e të madhit Zoti qofshim fal. Atje në fakt janë gjithë profetët e mëdhej,
po i madhi Zot dëshiroi që profeti jon takoj ato që kishte më shumë lidhje dhe jeta e tij kishte më shumë lidhje me to. Dhe i pari që takoi mbasi engjëjt e dyerve pyetën kush është, tha Xhebrail emini jam. Than, a shoqërohesh ti me dikën? Tha po me Muhamedit. Tha me atë që i është dërguar shpallja? Than po. Tha mirë se të vi, njeriu i mirë, dhe mirë se të hy profeti i madhit Zot. Dhe u hap. Thot aty kam parë përgëzimet e banorëve të qiellit për mua. Dhe aty e kam parë një njeri i cili nga krijimi i tij si mungon të asnjë detaj. Dhe kam pyet o Xhebrail, kush është? Tha hadha e buke Adem. Tha ky është baba i njerëzimit dhe joti Ademi alesena. E kam pa thot që u ngret dhe tha mirë se erdhe o profeti mirë dhe mirë se erdhe o biri mirë. Dhe kur shikon të thot në djathën, busqeshte dhe qeshte. Kur shikon të thot në të majtën, dilqin lot për ti dhe qante. Kam thonë o Xhebrail pse Ademi a.s. me bëngte, tha sepse shpirtrat që vdesin dhe ngrejen shkojnë në djathën e ti janë për në gjenet. Dhe i knaqet edhe qeshet. Kurse shpirtrat që vdesin dhe ka qenë të këshi shkojnë për në zjarë dhe i qanë. Ha, me dashurinë e babait për njerëzit. Thot pastaj nga aty kemi kalu në qiellin e dytë dhe engjëjt kanë pyet kush është, tha Xhebrail emini. Tha shoqërohesh me dikën? Tha po me Muhamedit. Tha me atë që i është dërguar shpallë hyjnore? Tha po me atë, mirë se erdhe njëri i mirë, hyro profeti i Zotit të madh. Dhe thot kam hyrë në qiellin e dytë dhe kam pa dy djem të hallës që qëndronin me njëri tjetrin, Isa alayhis salam dhe Yahya alayhis salam. Kanë qenë djem hallash me njëri tjetrin. Dhe thot kam taku dhe më kanë përgëzu me fjalë, pse Isën a.s. se kishtë ndonë në tokë që krisianet e besoshin hashe, lillas i birë zotit, dhe zotit janë zorit ata konte. Dhe thot më përgëzu dhe më folër ato mu me fjalë të mira, me fjalë të këndshme, me fjalë të buta dhe më pritën shumë mirë. Pastaj thot kemi shkuar qiellin e tretë, dhe kur është hap qielli i tretë, kam parë një njëri që i madhi Zot fuqiplot i kështë dhonë gjysmën e bukurisë sa i bote. Thash kush është o Xhebrail? Tha Jusufi a.s. që femrat në këtë tokë, kur ishte aji, prejnin damartë të tyre kur e shikonin. Tha pasha Zotin, ati profeti ishte dhënë gjysma e bukurisë sa i bote. E ka përgëzu Jusufi a.s. profetin, e ka falenderu dhe pastaj thot shkuam ne në qiellin e katërt. Në qiellin e katërt ka taku Idrisin a.s. profetin e Zotit, ku Kurani thot u arafana ahu me kjanën alia. Kur përgon për Idrisi, u atë kur fil kitabi Idris, e i në ukanë së dikën në bia, u arafana ahu me kjanën alia. Tha, përkujton këtë Kuran, profetin Idris se ishte shumë i sinqert, ne e ngritëm atë një gratë lartë. Pra në qiellin e katërt e ka taku Idrisin a.s. dhe pastaj thot kaluam qiellin e pestë, kur ka parë një njëri që i folte shumë njerëzve, edhe ishte shumë i dashur këto. I flisë për të madhin Zot në qiellin e pestë, se kudo, vetëm zullumqarë të vegjël në tokë nuk e përmenin të madhin Zot i qofshin fal. Sa i gjitha ne i madhërohet dhe lavdërohet. Në qiellin e pestë pa një, kuptohet profet që i folte një tur me të madhe njerëz dhe bisedoshim i knajsi të madhe për të madhin Zot. Tha kush është o Xhebrail? Tha Haruni. Me Musan, Haruni, i cili ka qenë shumë i dashur ke bën Israilët. Dhe vazhdoj që ndë këtë dashurinë e madhe atje dhe ai fliste gjithmonë për madhështinë, për madhërinë e fuqiplotit Allah. Thot kemi vazhdu dhe në qiellin e 6 kam taku Musën alayhis salam. O kellem Allahu Musa teklima. Dhe Zoti thot Kurani kam folur Musës me të folur drejt për drejt. Thot është ngret, më ka uru të mira, pra mbasi i ka dhënë selam, më ka përgëzu dhe ju ka mbush syt me lot. Dhe profeti nuk e kuptoi. Ka vazhdu. Në qiellin e 7, 7 qiell thot Zoti në Kur'an i ka kriju, dhe në qiellin e 7 thot kam parë. Që kur u hap, një njeri i madh ishte mbështet në Beitul Ma'mur. Beitul Ma'mur është si qabja madhnushme në qiellin e 7, në cilin hyn 70,000 engjë çdo ditë dhe nuk dalin më derisa të bëhet Kiameti, vetëm madhrojnë dhe adhurojnë Zotin aty. Kështu që Zoti s'ka nevojë për këtë tokë. Kto kanë nevojë për Zotin që të shkojnë rrugës drejt tij. Thot, në qiellin e 7 është ngret ai person i cili në të vërtetë përngjante thot shumë me mua. Dhe kur është ngret ka thonë mirë se erdhe profeti i madh. Mirë se erdhe bir. Dhe jam çudit thot dhe kam pyet Xhebrailin kush është? Tha e buke Ibrahim. Tha Ibrahimi alayhis salam, babai që rrjedh nga Ismaili rrjedh profeti alayhis salam.
nga Ishaku djali tjetër rrjedhin gjithë profetët e Beni Israilve. Dhe i ka thonë, mirë se erdhe djeli ju nderi madhë të është të thonë, se ishën qëllë në shtatë. Kështë kalu profetit tashmë në qëllë në shtatë, për ndër të quatë nada Israës dhe Miraqit, nada e madhe. Tha, mirë se erdhe djeli ju nderi madhë të është të thonë. Dhe Gjebrail e Amini i ka bërë me shenjë, mas i ka pa Bejtul Ma'murin e njëtë që jynin, një transmitim thot i ka falë profetit a.s. dy rekat aty, dhe pasaj Gjebrail e Amini i ka thonë, ne do të vazhdojmë o Muhammed. Kam vazhdu vlezër motrat nderuara deri në Sidretul Muntaha. Sidretul Muntaha e përmen Kurani famlar në surën Nejm, thot është vendi ku krijesat nuk kalojnë dot më sipër. Është kufiri që i është ndalu krijesave të kalojnë atë. Aty thot e kam parë një pemë që në të çdo gjë imagjinohet. Dhe në këtë rast, nga vendi i madh që ishte dhe madhështia e madhe, thot Kurani famlart, fedena, fetedella, fekane, ka me ka usejni, e u edna. Thot, u afrova afër, sa dy hapa. Kanë thonë ulemat me Gjebrail e Minin kur mori formën originale. Në cilën i ka 700 krah dhe vetëm me një nga ato e mban universin. Thot, fedena, fetedella, fekane, ka me ka usejni, e u edna. E mori formën originale, profeti ishte në gjitë. Imagjino formën e profetit njerëzore të vogël dhe Gjebrail e Minin në formën originale. Dhe profeti është çudit. Është mahnit. Gjebrailin që e takon të gjithmonë. Dhe këtu i flet Gjebrail e Minin me këtë pamje, jo pa qëllim e mori pamjen originale. Tha Muhammed, pasha Zotin e madh dhe i hap ta hedh, u ndigjem. Kurse ti tha, duhet të vazhdosh. Tha ku jam të rreturu në Gjebrail? Tha, si mund të vazhdoj unë, atë se ka kalu kush? Tha, nuri Zotit është me ty. Gjebrail e Minin në formën originale, tha, jo. Tha, ta edhi hap, ishte kufiri i madhë, që kështë vendosë sundusi i madhë i gjithësis. Dhe thot, transmitimet dhe komendet e Kur'anit famlartë vazhdoj, profeti a.s. të kaloj hapsirat mlaja. Dhe rrugës ju kujton dhe kur takoj Musën a.s. i cili, kur e takoj, tha, e përgëzoj dhe i dha selam dhe tha elhamdulillahi ledhi kelle me një të klima. Tha i falenderoj Zotin, sytë Muhammed Mustafa a.s. tha falenderoj Zotin shumë që më ka fol me të folur drejt për drejt. Kur takoj dashurin e Zotit, Ibrahimin a.s. ju kujtu që a i tha elhamdulillahi ledhi i të këdheni khalila, lavdet më dhaja i boj Zotit tim që më ka marrë të dashurin e ti. I kalon dhe këto apsira dhe u afru afër të madhit Zoti qofshin fal. Dhe ju kujtun fjalët e profetëve kur u afru dhe u ndjej i sigurt në praninë dhe audiencën e madhe të sundusit gjithësisë, i foli dhe i tha i madhi Zot Ademin vetë krijove, këtë e tregon Tabariu në tefsirin e tij. Un po e tregoj në mënyrë koncize, më të ngushtë, është shumë e gjatë. Tha i madhi Zot Ademin ti e krijove, vetë ti e krijove Nuhun nga përmbytja e madhe e shpëtove, Ibrahimin mik të ngushtë zgjodhe, me Musan ti vetë fole, Isan shumë nderove, i madhi Zot mua kum klasifikove. Dhe këtu i fletë Zoti i botrave, Zoti i gjithësis, ishte afër shumë, sa afër, vlezër motër nderuara, e pyeti i Ere Budherri radiallahu an, shoku i vetë i ngushtë, tha, ja Rasul Allah, u i dërguar i Zotit dhe natën e Miraxhit. Helë rajit e rabbek, a i pe Zotin tëndë. Profeti e pak shu drejt për drejt dhe i tha, nurun rajit. Tha u e Budher, dritë madhe kam parë. Djetarët e kanë shpjegu dhe kanë thonë, ka pa perden e të madhit Zot, jo Zotin e gjithësis, i cili do shikohet qartë në gjenet si hëna e plotë. Ka parë perdet e ti të Zotit gjithësis në transmitim të vërtet, transmiton muslimi si kur ti eshi ato një qas, drita, nuri dhe bukuria e ti, ku do që arrit, thot e shkrin dhe e bën plurë shdo gjë. Hel rejt e rabbe kja Resul Allah, a i pe Zotin tënë dhe dërgumi Zotit i ka thonë, tha nurun rejt, dritë madhe kam parë, dritën e perdeve të Zotit gjithësis, apo hijab, pengesave që i ka vendosë, tha kum klasifikove. Tha, Muhammed Mosungut, ku e ngritur, kush nuk ka ardhur? A je ti nderuar dhe i knashur që mbas fjallës ti me fjalla jo të të vjoj? A te që e dhot muezini e shhedu an la ilaha illallah,
Ua shheduana Muhammeden Resulullah, mas fjallës Zotit gjithësis, atë që e dhemin në tehijate, shheduan la ilahe illallah, ua shheduana Muhammeden Resulullah. Tha je i knaq, që mbas fjallës madhështore ti me në të vishti, tha radhitu, ja rab, radhitu, ja rab. Po flasim i qasë që ishte afër shumë të madhit Allah. Tha u Muhammed, koha është zbresësh, koha është kërsh në tokë. Dhe unë të urdhëroj, tha, për gjithë besimtarët musliman dhe besimtarët, ti falim 50 namazë në ditë, subhanallah al-adhim. 50, 5 milion, 500 milion, 5 miliard për të madhin, Zot do t'i bojë gjithë besimtarë. Të kishte mundësi, të kishte shpirt, për Zot i bojë gjithë ka. I qofshim falë, ne prej ati e kemi gjithë ka. Dhe profeti alayhis salam nuk mendoi dy herë kur i tha thuaj besimtarëve dhe besimtareve që 50 falje i kanë amanet. Kur zvriti në qiell në 6 takoi përsëri Musa alayhis salam, profetin e madh që përmendet 139 herë në Kur'an. I tha Musa i zgjuar shumë, tha çfarë të urdhëroj Zoti jot? Tha 50 falje, tha Muhammed. Lutju Zotit përgjiroju. Se beni Israilet kanë pas shumë më pak dhe si kanë falë. Dhe do jetë shumë e vështirë për njerëzit, për ummetin tënd, për pasuesit tënd që t'i falin 50. Profeti alayhis salam u çudit se nuk e mendonte që mund t'ju kthehet të madhit Zot me ju lut për këtë gjë dhe pa Xhebrail Eminin i tha me shenjë Xhebraili, po Muhammed, mund ta bësh ti këtë. Dhe thos shkova prapë ke i madhi Zot i thash, o Zot, a ka lehtësim për musliman dhe muslimanet? Se 50 ndoshta do ta kenë vështirë. Tha po Muhammed 40. Ja uli 10 i madhi Zot në ças. Kur shkoi ke Musa tha prap lutju. Shkoj 30, tha prap 20, prap 10. 10 profeti i qunte i gjë, u falte gjithmonë gjysmën e natës. Kër i tha Musa a.s. tha prap janë shumë, o Muhammed. Shkoj 5, a e që falem i nësot. Kër shkoj 5, Musa a.s. vazhdojnë të këmgullte, tha 2 i kanë pas bëni Israilët, 2 si kanë falë. 5 janë shumë, tha Musa, jo ma. Pasha kryusin e madh kam turp t'i kthejmë o Zotit tim për 5 t'i them t'i ulima. Dhe këtu thot erdi fjala i Zotit gjithësis o Muhammed 5 do t'mbesin në lauhi mahfudh jam 50, një vepër për shpërblejet me 10 mira, 50 do t'ja uquj kur t'falen i 5 herë. Vla dhe motër t'begatofti madh i Zot që jenë në gjami, mos e lenë namazin. Musës i ka thonë Kur'an u e khimi salate lidhikri, falu që të përkujtosh mua, mund të kaloj 24 orë që i posu fale se kujton Zotin, posu kujtove Zotin i e falimentu në gjdo aspekt. Ka thonë Kur'an, wa qimi salate, i në salate të nëhanin fashaj ul munker, thot o besimtar, falë një namazin, ju largon nga të shëmtuarat, nga veset, nga të këshiat. Qofse do të largohesh nga veset, nga të shëmtuarat, nga epshet në zitë, se që për e shkatrojnë njëri unë me themelë sot, falu, se falja do të largohin nga ato. Ka thonë në i transmitim tjetër, e salatu nur, ka thonë falja është dritë. Dritë shpirtërore, dritë e zemrës, dritë e jetës. Prandaj vëlla dhe motër e nderuar, falju Zotit se do t'japi begati nga gjitha anët. Ka thonë ditën e gjykimit është nejatan wa burhanan yawm al-qiyamah. Do të jetë nur dritë në ditë gjykimit, do të jetë argument dhe shpëtim. Kush nuk është fal, ka probleme pasaj. Dhe profeti alayhis salam tha, "O Musa, kam turp më t'i them Zotit tim." Dhe subhanallahu al-azim, zbret Muhammed Mustafa alayhis salatu wassalam tok. Tani imagjinojeni vetë futuni, ne po e tregojmë thjesht fare në mënyrë koncize për minutat dhe njeriu ka një satisfaksion shpirtëror, vaj që e përjetoj, sa fali, sa ba, unë doli, dhe i kapte njerëzit në rrugë duke i folë, që mu më ka ndodhë mbrëm kjo, ato e shikonë me qudi, kurse ke përjetu, si me dalë të një nga gjumaj, mi thonë, ka qenë i teme bukur, mi a thonë njerëzit zbeso, thotë, pasan qenë gjëra të qudishme këto, se është jashtë, është klasë parë akoma, kjo që përflasim ne, është pak nivel më i lartë, dhe filloj profeti duke i folë njerëzve për këtë gjë, dhe ato e shikonë me qudi. Kur i tha që mbrënda i pjesët natës, atëherë s'ka pas avion, kam qenë në Palestinë, pastaj shkova lart për ke i madhi Zot dhe disa besimtarë të dobët që ishin u larguan nga besimi. Kur e dëgjuan që ka ndodhur kjo, dhe i shkuan Ebu Bekr as-Siddiqut, njeriu të mençur, prandaj Islami don mençuri dhe sinqeritet. Mençuri dhe shpirt pastër, mençuri dhe zemër të sinqertë. I than, "A more vesh çfarë ka thënë shoku jot i ngushtë që e mbron me shpirt dhe me zemër, se ishte akoma i dobët Mekë?" Tha, "Çfarë ka thënë?" Ka thënë që pjesë në një pjesë natës, se sot e kishin besuar ato për Palestinë se për një orë shkohet apo për 2 orë me avion, po atëre e qyeshin gjoth madhe se s'kishte. Sot e ka arrit njeriu ato i dyshojnë se mund ta bëj Zoti. Dhe i thana, "Kupton ti?" i than, "Çfarë ka thënë? Çfarë
çfarë ka thonë, që në një pjesë natës ka shkuar deri mes Gjitul Aqsa, pasaj ka shku deri afër Zotit në shtatë qiell, pasaj ka ardhur prapë brenda një pjesë natës. Tha, e logjikshme duket kjo fetë? Tha, se Abu Bekri kishte i mirë argumente që ishte profet, që ishte ansore. Tha, e ka thonë ai po, tha e besoi. I tha, ne beson? Pra beson këtë gjë? I tha, besoi edhe më shumë se kjo. Tha, çfarë beson më shumë se kjo? Besoi që jo i pjesë natës, po besoi që në çast kur ka nevojë vjen Xhebrail Emini dhe ja sjell çmalljen. Kjo është plus. Besoi në çast, nga qielli 7 vjen Xhebrail Emini kur ka nevojë për sjell çmalljen e Kur'anit famlart. Dhe u mlodhën njerëzit ato që s'besoishin, than, na erdhi situata në dorë. Për çfarë? Hajtë ta turprojmë tani Muhamedin totalisht. Pyetën njëri tjetrin, bën intrigën, than, ai s'ka qenë ndonjëherë mes Gjitul Aqsa. Ne tha, mblidhemi, e kapim matë dhe i themi, na trego si është xhamia atje, ai s'ka qenë asnjëherë, kështu që do i dali gënjeshtra. Po profeti në fakt s'e shku natën dhe nuk e kishte parë me detaj. Dhe thot, kur mua afruan dhe ma bën këtë pyetje papritmas, e ndjeva veten ngushtë. Ktu thot, vjen Xhebrail Emini e ma shfaqi pamjen dhe e pash. Ja shpjegova më mirë se ç'njihnin ato që kishin shkuar 10 herë. Me detaj, me dritare, me sa, ku, çfarë, dyert, gjitha me detaje derisa mbetën. Than këto që zbesojshin, than me thonë drejtën ky për historinë gënjen, për mes Gjitul Aqsa e ka thonë sakt. S'kemi që a themi. Dhe e fundit për ta vërtetu, kur Ebu Sufjani, kemi të regu jërë 10 argumentet që e pyti Herakliu, Ebu Sufjani në basi e pa që 10 pytjet nuk i dojnë në ashtu si shduhet se Herakliu i besojat ose i njifte fete më parshme, tha, ky që po pyto Herakli, ky me thonë drejtën herë pasere nuk është mirë. Se thot gjëra çuditshme që nuk mund të besoj dhe i fmi. Tha, qëfar janë ato? Tha, ky pretë ndonjë që mi natë, nga atje në Meke, ka shku në xhamin e mes Gjitul Aqsas, që në atë kohë e kishin kristianët, pastaj nga atje thot ka shku deri në qiell dhe ka ardhur brenda natës. A besohet kjo? Tha, ne njerëz serioz, racional, nuk mund të besojmë këto gjëra. Herakliu e kishte në priftin më të madh, këtu, ke krau. Tha, thuj edhe i erë. Edhe ja tha, këte, po tani kishin kalu disa vite. A i kështë të qeni pari me Gjitul Aqsas, tani ishte boj pari i gjithë. Rritë ke Herakliu, ke mbreti i madhë, i Bizantit. Tha, thuj edhe jërë, para sa kohë është ka ndodhë? I tha, për para ka që kohë është dhe korespondojshin vitet edhe ditët. Tha, heshtë! Edhe u këthu Herakliu, tha, pasha Zotin, kjo është e vërtet. A i u qëtë ditë, po ti dha nga dole, tha, për Zotin atëherë kam qenë drejtusi asaj xhamie. Ose ati kultin atë kohë. Tha, natë, mbarum lutjen e fundit dhe po dilnim. Dyert që mbyllen, u mundun rojet, nuk i mbyllen dot. Thirrëm 10 ushtarë të fuqishëm, nuk i mbyllen dot. Pasha Zotin tha, ti kishim mbledh gjithë ushtrinë në atë kohë, nuk i mbyllshin dot. Dhe unë tha, e kuptova dhe i thash, lejni hapu, sot këtu ka i çështje të madhe. Dhe i kam thotë, kur kam marrë mëngjes, kam parë shenjat që aty kishte pas lëvizje të madhe. Aty kishte ardhur Xhebrail Emini, aty kishin ardhur profetët e mëdhej, aty kishte ardhur mbi të gjitha Muhammed Mustafa alayhis salatu wassalam. Aty ishte bërë falje e madhe. Kishte pasur një ngjarje shumë të madhe dhe thotë kur erdhëm i pam shenjat. Dhe unë thash sot pa i ditë këtë që po thotë ky, thash këtu, këtë e tregon Ibn Kathirin tefsir. Tha, unë nuk e kam kuptuar nat, vetëm kam thënë mëngjes tu ka ndodhur një ngjarje e madhe mbrëm. Dhe deri sot që po e dëgjoj thotë nuk e kam kuptuar. Nëse është kështu siç thotë ky, kjo është ngjarje e vërtetë se unë kam vërtetuar, kam qenë prezant aty. Dhe Ebu Sufjani kur bëhet musliman, një nga gjërat që e bëri musliman ishte edhe ky argument i pakontestueshëm që i madhi Zot, fuqi plot, i qofshin fal, Allahu xhellashanu. Ja jepte njerëzve për të udhëzuar, vazhdon sot e kësaj dite të japi argumente të mëdha. Inshallah vëllezër, motra të nderuara, ju begatoft i madhi Zot na bën nga musliman të mirë dhe sinqert. Aqulu ma tastamirun wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin.